Për shëndetje miq. Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatis një tavë me rosnica dhe mish lepuri. Procedura është e njëjtë me tavën tradicionale të rosnicave, vetëm se në tavën me lepur unë do shtoj dhe 2 thelpin hudhër dhe rozmarin. Pran kam gjithë përbërë si të filloj me përgatitjen. Pran kam përbërësit, kam rosnica lungjeria dhe lepurin të cilën e kemi zjerë më parë me 2 gjethe dafine dhe 2 thelpin hudhër. Këtu kam një qep mesatare, mundohemi ta grim sa me imët të mundemi. Kemi 2 thelpin hudhër, i shtypim dhe i presim edhe hudhrat imët, duke i bashkuar me qepër natyrisht. Si i kemi, i vendosim në një tigan me 50 ml vaj dhe i vendosim në zjarr të kaurdisën. Këtu kemi rosnicat lungjeria, do përdorim 2 gota rosnica lungjeria. Mishin e lepurit të cilin e kemi zjerë më parë, i japim dhe një skuqje bashkë me qepën. Natyrisht edhe hudrën, edhe mishi aromatizohet dhe merr shijen më të mirë. Shtojmë 2 lukë qelle me salcë, e bashkojmë salcën me përbërësit e tjerë, sa po të thithin lëngjet salca, do shtojmë 2 gota me rosnicat lungjeria. 2 gota ujë, kam 200 ml shë gotat. I japim një kaurdisje dhe rosnicave. Do shtojmë 5 gota nga lëngu ku zjem lepurin. Natyrisht që lëngu është pa krip, kripën do e shtojmë bashkë me përbërësit e tjerë. Gati një lukë çaj krip, piperizi, i përzjen, i lëmë të zjen 5 minuta të gjithë përbërësit bashkë, duke i shtuar në fund pak rozmarin. Gati një lukë çaj me rozmarin, lepuri e kërkon rozmarinën. I sistemojmë në tavë. Në fillim vendosim mishin e lepurit dhe më pas rosnica të zjera për 5 minuta. I shpërndajmë gjithandej. Dhe si i kemi, do t'i vendosim në furrë për 40 minuta në temperaturën 200 gradë. I vendosim në furrë. I poqëm rosnicat për gati 40 minuta dhe gjendja e tyre është kjo. Kundërmojnë aromë mirë, natyrisht edhe të shishme. Është recetë e thjeshtë, e shpejtë dhe është nga ato receta tradicionale që pëlqehet gjatë gjithë kohës. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.